Mirë përma të gjithve, kjo është edicioni qëndrori lajmeve, këtu në ABC News, unë jam Juli Krisafi. Pas burgosjes, deputetit Ervin Saljani, opozita ktheu skenarin e kaosit në kuvend, në salën e kuvendit, ata tentuan të blokojnë punimet normale të seancës plenare, ndërsa jashtë një ngjarje të pa precedent i vunë zjarin karigeve të tyre. Flamur Noka u përjashtua nga seansa si organizatori i dhunës, që përveç se riktheu imazhin e opozitës zjarvënëse, i shkaktoi kuvendit një dëm rreth 40.000 euro. Sesioni i ri parlamentar, por me një skenar të vjetër nga opozita. Seanca e kësaj të hënë do të duhet të shërbente kuvendit të Shqipërisë për të adresuar në këtë institucion problemet e qytetarve. Pas kaosit në ambientet e brëndshme të këtij institucioni, zhurma verbale e deputetëve demokrat mori një tjetër formë jashtë ambienteve të parlamentit. Deputeti Flamur Noka, në dakordësi me deputetet e tjerë të kampit blu, ka nxjerrë një shishe benzine nga çanta e kolegës së tij, Elda Hoti, duke djegur karriget, në të cilat do të duhet të uleshin dhe të përfaqësonin qytetarët. Por shqiptarët do të paguajnë me taksat e tyre, koston për 30 karriget të djegura të opozitës, secila prej tyre kushton rreth 1.300 euro. Ky veprim dhe rëndoj buxhetit të shtetit 39.000 euro. Për tejtymit dhe flagëve të mëdha, duket se akti i fundit i opozitës është më shumë një simbolik se sa një luftë e vërtet. Partia Demokratike thotë se do zhikarriget, por jo mandatet e veta, pikërisht në ditën kur kuvendi i Shqipërisë vendosi të heqë mandatin tashmë të burgosurit Ervin Saljani. Për ABC News, Fiona Xhafaj, Kuvend. Partia Demokratike nuk votoi draftin me të cilin Shqipëria do t'ulet në tryezën e negociatave të integrimit në mbledhjen e dytë ndërqeveritare me Komisionin Europian më 15 tetor. Deputeti Demokrat Paloka në Komisionin Parlamentar për çështjet europiane tha se e kupton se aksioni duket si vot kundër, por u shpreh indiferent për pasojat. Demokratët e nisën javën me bojkot të komisioneve parlamentare për jashtuar një që Berisha porositi të veprojë ndryshe. Të vetmit që u shfaqën në kuvend ishte Jurida Tabaku dhe Edi Paloka, duke zënë se cili vendet e tyre në Komisionin për Integrimin për të dakordsuar një prej agendave më të rëndësishme që ka kuvendi, atë për procesin e integrimit. Partia Demokratike është e vetëdijshme që sot ne ndodhemi larg një vendi me kushtet plotësuara. Por ne besojmë se ky është një proces për Shqipërinë e për shqiptarët, jo për politikën. Prandaj, ne e mbështesim avancimin e Shqipërisë në procesin e integrimit dhe angazhimi jonë në këtë proces ka qenë i qartë. Por pas këtij qëndrimi në Parim, më pas deputetja demokrate Tabaku, rënditi disa problematika që sipas saj e vendos vendin ton larg realizimit të kushteve për avancim në rrugtimin drejt BE-s. Dhe më vjen keq në një mbledhje të tillë ku do duhet të krijoj një praktikë e mirë si mbledhje e parë për të shërbyer kujdo, ashtu siç dhe ju e thatë, politika vjen dhe ikon dhe të shërbej kujdo, kjo praktikë e mirë sot për fat keq dështoi. Dera e Komisionit të Integrimit të mbyllë më pas për mediat, ndërsa dokumenti që u konsiderua konfidencial për pozicionin negociues për grupimin e partë të kapitujve themelorët për negociatat për antarësimin në BE, u prezantua për deputetët nga krye negociatorja Majlinda Luka. Dy deputetet opozitës e braktisën mbledhjen dhe dokumenti u miratua vetëm me votat e antarëve të mazhorancës për të kaluar në qeveri dhe më pas për të çuar në Bruksel, në pritje të datës 15 tetor, kur është planifikuar mbledhje e konferencës së dytë ndërqeveritare. Në komision nuk u shënua vote e opozitës, gjë që u shpjegua më pas kështu nga deputeti Paloka. Flasim në Parim procesin e integrimit, kemi qenë dhe do të jemi gjithmonë mbështetje i procesit, nuk votuam komision, e pat që u larguam të dy nga komisioni, sigurisht nuk mund mbyllim sytë për para asaj që pëndonë Shqipëri. Ti më thua mua, basi ke vënë në arrest, liderin e opozitës, ke proceses jetë gjyqësore dhe penale drejtuesit kryesor të opozitës, ke burgosur eksponent të opozitës, dhe më thua, hajde të shi, bashkari pa hyrë fare ke pjesa e çështjeve korruptive. Duhet mbyllim syrë dhe ne, sigurisht ja. Opozitarët kanë paralajmëruar aksion dhe tentativ për të blokuar parlamentin, por duket se kjo nuk shqetëson shumë mazhorancën.
ne do të kemi vetëm një linjë. Pra linja jonë do të jetë të zbatojmë detyrimet kushtetuese, të zbatojmë detyrimet që kemi ndaj mandatit që na e ka dhënë votbesimi popullor, sovrani, që do të thotë të marrim pjesë në të gjitha komisionet parlamentare. Ilir Proda pritet të jetë kreu i ri i policisë së shtetit pas përzgjedhjes nga komisioni të 5 kandidatëve, mes atyre që paraqiten interes për këtë post, ministri i Brendshëm e ka çuar emrin e Prodës në tryezën e kryeministrit që pritet të emërojë drejtorin e policisë së shtetit. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha ka propozuar në Këshillin e Ministrave kandidatin Ilir Proda për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Proda, i cili aktualisht mban rolin e drejtorit të policisë në qarkun e Elbasanit, është rënditur si një nga kandidatët më të vlerësuar në garë, ndërsa vendimi i qeverisë për këtë kandidaturë do të merret në mbledhjen e radhës. Ndërkohë, Ministria e Brendshme ka bërë publike edhe listën me 5 kandidatë që kanë krumbulluar më së shumti pik në bazë të ligjit të ri të policisë së shtetit, ku përveç Ilir Prodës, si më të vlerësuarit renditen edhe Altin Mena, Ardian Çipa, Neritan Albati dhe Skënder Hitaj. Për të gjithë kandidatët, komisioni i posaçëm në Ministrinë e Brendshme ka kryer verifikime për pastërtinë e figurës, duke kërkuar të dhënat përkatëse në Prokurorinë e posaçme, Prokurorinë e përgjithshme, Shërbimin Informativ Shtetëror, si dhe në Agjencinë e Mikqyrjes Policore. Ndërkohë, në javët në vijim pas emërimit të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, pritet edhe hapje e garës për drejtuesit në drejtoritë vendore të policisë. Ilir Proda së fundi ka mbajtur detyrën e drejtorit të policisë së qarkut Elbasan, oficeri 43 vjeçar punon për gati 2 dekadash në radhët e policisë së shtetit, ku ka kryer detyra të ndryshme. Ilir Proda, kandidati 43 vjeçar i propozuar nga Ministria e Brendshme për drejtor të policisë së shtetit, ka një karrierë prej 19 vitesh në radhët e uniformave blu. Në vitin 2002, Ilir Proda nisi studimet në Akademinë e Sigurisë, deri në vitin 2005. Kjo, kur ai u emërua specialist pranë komisariatit nr. 3 në kryeqytet. Këtë detyrë ai e mbajti për 6 vite. Më pas karriera e tij ka vijuar në disa komisariate, struktura hetimore dhe disa drejtori qarqesh. Në to ka shërbyer si specialist, shef komisariati apo zëvendës drejtor. Në mars të vitit 2012, Ilir Proda u emërua si specialist kundër krimeve ndaj jetës dhe lirisë së personit në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Një tjetër qarkë ku Proda ka shërbyer si specialist në polici ka qenë Lezhë, ku ai qëndroi për 5 muaj, derisa në tetor të vitit 2013 u emërua si shef në komisariatin nr. 2 në kryeqytet. Pas rreth një viti aty, Ilir Proda ka shërbyer si shef komisariatit në Bulqiz, ndërsa në shkurt të vitit 2016 ai emërohet shef në seksionin kundër narkotikëve në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Në korrik të vitit 2019, pasi merr gradën kryekomisar, ai emërohet zëvendës drejtor për hetimin e krimeve në Korçë, ndërkohë që karriera e tij spikati nga tetori i vitit 2021 deri në mars të vitit 2023 duke shërbyer në një nga qarqet më problematik për sa i përket krimit të organizuar, atë të Elbasanit. Në mars të vitit 2023, Ilir Proda, pasi siguroi gradën drejtues, u emërua drejtori policisë në qarkun e Elbasanit. Vangjel Tavo hyri në zyrën e kryetarit të bashkisë Himarës dhe mori zyrtarisht detyrën e drejtimit të kësaj bashkie. Fituesi socialist i zgjedhjeve të 4 gushtit u betua sot përpara Këshillit Bashkiak. Tavo tha se si kryetari i bashkisë do të punojë për të gjithë qytetarët e Himarës pa dallim bindjesh politike për të përmirësuar jetën e tyre dhe për të zhvilluar qytetin. Betohem. Me dorën mbi kushtetut, Vangjel Tavo mori zyrtarisht detyrën e kryetarit të bashkisë së Himarës mëngjesin e të hënës. Në fjalën e parë të mbajtur pas betimit, u zotua se do të drejtoj duke i shërbyer çdo qytetari. Ky bashkiaku njihet ndryshe edhe si qytetari i parë, por unë ju zotohem se nuk do të jem qytetari i parë, por shërbëtori i parë i Himarës, pasi unë do të drejtoj duke shërbyer. Premtoi se në ndrejtimin e tij çdo qytetar do të trajtohet të njëjtë, pavarësisht bindjeve politike. Kjo bashki nuk do të ketë ngjyrë partijake, sepse Himara është një dhe e pandarë. Kjo bashki nuk do të jetë preferenciale, por gjithë përfshirëse. Nuk do të jetë një godinë burokratike, por një qendër komunitare
Tha se dyert e bashkisë do të jenë të hapura për çdo kënd që ka dëshirë për të kontribuar në të mirë të qytetit të vogël bregdetar. Por do të jenë dhe do të mbeten gjithmonë të mbyllura ndaj paligjshmërisë, abuzimit dhe korrupsionit, sepse himariotët meritojnë një bashki që punon për ta dhe jo që përfiton prej tyre, që i shërben i marrës dhe jo interesave të ngushta personale. Derën për bashkëpunim e hapi edhe për kolegët e opozitës, të cilët të hënën nuk morën pjesë në ceremoninë e betimit. Pa dallim politik, të punojmë së bashku me një qasje ndërtuese dhe shërbimi ndaj marrës, duke e shënuar mbledhjet dhe takimet tona si një forum i desh dhe jo derivate të prapavijës politike. Vangjel Tavo, kandidati Partisë Socialiste, u zgjodh kryetari bashkisë së Himarës në zgjedhjet e 4 gushtit, ku fitoi me një diferencë prej rreth 1500 votash ndaj kandidatit të opozitës Petro Gjikuria. Vangjel Tavo nuk ka humbur kohë dhe takimin e parë zhvilloi me operatorët turistik. Ai tha se në fokus të punës së tij do të jetë përmirësimi i infrastrukturës dhe çështja e pronave, ndërkohë banorët thanë se kanë besim tek kryetari i ri dhe shpresojnë për Himarën qëndrueshmëri dhe zhvillim. Dita e fundit e shtatorit ishte dita e parë e Vangjel Tavos në krye të bashkisë Himar. Fill pas betimit, ai u drejtua zyrës së tij ku zhvilloi një takim të shkurtër me administratën e bashkisë. Besoj shumë që kur ka vullnet, kur ka dëshirë, gjithmonë ka zgjidhje. Më pas doli në teren ku e para punë ishte takimi me operatorët turistik për të mësuar mbi ecurinë dhe problematikat e sezonit që në Himar nuk është mbyllur ende. Për të marrë masat ne si bashki në mënyrë që këto probleme që ata kanë hasur këtë vit, mos i hasim vitin tjetër, pra ti zgjidhim në kohë. Tavo u shpreh se në ndritimin e tij prioritet do të kenë projektet infrastrukturore, por edhe çështja e pronave që siç tha, është drejt zgjidhjes. Janë disa mira certifikata pronësie të shtëpive që janë shpërndarë dhe vazhdojnë padyshim të shpërndahen. Jemi pothuajse mund thoshja në 1/3 e fundit të këtij procesi për t'u pajisur gjithë qytetarët e Himarës me titujt e pronësisë të shtëpive të tyre dhe për të filluar më pas, pasi të përmbyllim këtë proces, për të filluar më pas me trajtimin dhe certifikimin e AMTP-ve, pra të tokave bujqësore të shpërndara me ligjin 7501. Qytetarët janë shpresë plot se me Tavo në krye, Himarës nuk do t'i mungojë zhvillimi. Nga Tavo përesim që të bëhet sa më mirë me punë me të gjitha. Kemi besim se ato që ka thënë do t'i realizojë. Në vendin sa u presim në zgjidhje probleme si që ka deklaruar në gushat elektorale. Të vajgjeta u besojmë shumë, më shumë më mirë nga të tjertë. Vajgjeta u është aje që do të qoj për më përpara historinë e Himarës. Presin që kryetari i ri të mos ketë veset e të vjetërve që, siç thonë, menduan vetëm për veten e jo për qytetarët. Që janë tallë, janë pasuruar për veti edhe kanë lënë Himarën të shkret. Prej maj të vitit të shkuar, Himara përjetoi një situatë pa precedent ku dy kryetarë të saj përfunduan pas hekurave, njëri për krime zgjedhore e tjetri për abuzim me detyrën. Me zgjedhjen e Tavos, banorët shpresojnë qëndrueshmëri e zhvillim për qytetin e jug të vendit. Të gjithë fermerët që kanë një NIPT ose janë grupe fermerësh mund të aplikojnë nga sot për të përfituar nga skema kombëtare e mbështetjes për investime në bujqësi. Ministra e Bujqësisë Anila Dena e ka sqaruar se aplikimet do të jenë të hapura për 5 javë dhe do të mbështeten ndërtimi i serave diollore, mekanika bujqësore, rrjetet antibreshër dhe akuakultura. Fondi vënë në dispozicion është 1.5 miliard lekë. Hapen aplikimet për subvencionet e fermerëve. Ministre e Bujqësisë Anila Dena i tha se mbështetja do të shkoj kryesisht për ndërtimin e serave diellore, mekanik bujqësore si dhe akuakultur. Në dispozicion të fermerve janë vendosur 1.5 miliard lekë. Kusht për të aplikuar është që fermerët apo grupet e fermerve të jenë të regjistruar dhe të kenë një NIPT. E cila synon zhvillimin e ekonomisë bujqësore dhe modernizimin e kësaj të fundit. Kemi mundësuar një fond për 1.5 miliard lekësh në formën e një granti për 50% për investimet kryesore në veçanti, në ndërtimin e serave diellore, në rritjen e mekanikës bujqësore, në rrjetet antibreshër, në nxitjen dhe zhvillimin e akuakulturës detare
dhe në stabilimentet e mbashtimit të kafshëve dhe shpendëve. Të gjithë fermerët të cilët kanë një fermeri, shoqëritë tregtare të cilat janë të angazhuara në këtë sektor dhe shoqëritë e bashkimit bujqësor janë të lutur që duke filluar nga dita e sotme të bëjnë aplikimet e tyre. Aplikimet do të jenë të hapura për një muaj e gjysmë për të vijuar më pas me përzgjedhjen e atyre që plotësojnë kriteret. Do të jetë përgjatë 5 javë e hapur për të gjithë përfituesit, nga veriu në jug, nga lindja në perëndim. Dhe për këtë ne do të nisim një komunikim të drejtë për drejtë intensiv në 12 qeshet e vendit. Fermerët që nuk janë në gjendje që të aplikojnë vet, mund të paraqiten pranë pikave agro të drejtorive rajonale të bujqësisë për të marrë shpjegimin e duhur. Julian Meçej, deportuar pak muaj më parë nga Dubai, dëshmoi sot në procesin për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut. Ai tha se nuk e njeh bashkëpunëtorin e drejtësisë luftare Reçi që ka zbardhur këtë ngjarje, ndërsa në kohën kur ka ndodhur vrasja në 2005, ai ka qenë në Itali. Në procesin që po mbahet në gjykatën e posaçme për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut në vitin 2005, ndaj 6 të pandehurve, mes të cilëve Emiliano Shullazit, Plauren Dervishajt, Lyrëzim Berishës e Endrit Rusit dhe Endrit Taulaut, ka dëshmuar Julian Meçe, i dëpërtuar në gusht të këti viti nga Dubai. A i dha sqarime për balë gjukatës në lidhe me njohjen që ka patur me shtetasin luftar Reçi, personin që ka bashkëpunuar me SPAK për të zbardhur ngjarjet e rënda kriminale. Në seancën e së hënës, Meçe deklaroi se nuk ka patur njohje me Reçin, ndërsa në kohën që përmëndet e emri ti, ka qënë një Itali duke vuetur një dënim për trafik narkotikësh. Luftar Reçin as nuk e njoh dhe as nuk kam patur lidhje deri kur nisi ky proces. Nga viti 2004 deri në vitin 2011 un kam qenë duke vuajtur një dënim për trafik narkotikësh në Itali. Lul Berishën e njoh, kemi pasur miqësi. Meçe deklaroi se ka njohje edhe me një tjetër të pandehur siç është Plauren Dervishaj, por sipas tij ky i fundit është habitur nga SPAK që e përfshin atë në vrasjet e ndodhura në vitin 2005. Edhe me Plauren Dervishaj njihem, kam miqësi, kemi qenë komshin në Durrës. Kur ne kemi qenë në Dubai bashkë me Lentin dhe u lëshuan masat e sigurimit, Plaurenti shprehu habi dhe u indinjua duke thënë se nuk kishte lidhje. Ai më tha se asgjë nuk e ka lidhur me Viktor Imerin e Emiliano Shullazin. Dëshmia e Julian Meçes është kërkuar nga disa prej avokatëve në proces. Luftar Reçi ka pretenduar se në vitin 2004, në një drekë të shtruar pasi Lyrëzim Berisha i shpëtoi një atentati, është ulur në një tavolinë me të paktën 20 persona. Meçes është marrë pandehur për një tjetër proces, pasi sipas SPAK ka dyshime se është i përfshirë në atentatin e vitit 2019, ku mbetën të plagosur, ish prokurori Durrësit Arjan Doja, miku i tij Pëllu Muaremi, ndërsa humbi jetën shoferi që drejtonte makinën, Andi Maloku. Slavët shquhen për gjatësinë e shtatit, por shqiptarët renditen të parët në rajon për gjatësinë e jetës në Ballkan. Sipas një raporti të fundit të OKB-s, gjatësia e mesatare shqiptarëve arrin 79.6 vjet. Rritja e jetë gjatësisë, sipas sociologëve, tregon një jetë më cilësore, ku veç faktorëve gjenetik ndikojnë edhe ushqimi, si dhe kujdesi shëndetësor. Shqiptarët po jetojnë më gjatë. Sipas të dhënave më të fundit nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, Shqipëria ka një jetëgjatësi mesatare prej 79.6 vjeç. Kjo rendit Shqipërinë në jetëgjatësinë më të lartë në rajon dhe në disa vendet e Europës, duke treguar një përmirësim të ndjeshëm të cilësisë së jetesës së popullatës. Një stil jetese i shëndetshëm duke u kujdesur më shumë për veten është një ndër faktorët kryesor që ndikon në rritjen e jetëgjatësisë. Komponentët janë një dietë e balancuar, gjithnjë më shumë kemi persona që kanë dëshirë që të konsumojnë shëndetshëm. Gjithashtu aktiviteti fizik dhe menaxhimi stresit, mendoj, apo edhe orë të mjaftueshme të gjumit. Pavarësisht indikatorëve gjenetik për të zhvilluar një sëmundje, mjekët nutricionist thonë se regjimi ushqimor ndikon drejt për drejt në mirëqenien e organizmit tonë. Regjimin ushqimor, bazuar në dietën mesatare, vazhdon të jetë regjimi, po themi, që këshillohet nga vetë Organizata Botërore e Shëndetësisë, jo vetëm për të mbajtur një peshë trupore të mirë, por pikërisht për të parandaluar të gjitha sëmundjet që vijnë nga bipesha dhe një mike shumë e mirë e jetëgjatësisë. Nuk janë në benefit të organizmit tonë. Nga ana tjetër, faktorët ekonomik dhe social kanë një kontribut të rëndësishëm për një jetë më të gjatë. Ka një ndryshim tek moshuarit. Ajo që unë them që të moshuarit e sotshëm
e spostojnë plakjen e tyre, e shmangin plakjen e tyre, në përmjet të jetës aktive, sepse naturisht jetë gjatësia nuk do të thotë jetosh duke mbushur jetën me ditë, po duke mbushur ditët me jetë. Vëre për shumë të moshuar që bëjnë shëtitje, vishen bukur, ajo që unë nga njere që ujë si stila adoleshentë të moshuari në thonjza, pra kanë qef, kanë qef të gëzojnë jetën, kanë qef të shijojnë gjërat frutet e saj shëtisin, një pjesë lexojnë libra, një pjesë argëtohen në format ndryshme. Sipas organizatës së Kombeve të Bashkuara, arritja e gjatësisë vjen si pasojë e përmirësimeve në infrastrukturën shëndetësore. Për sociologun Gëzim Tushi, tek të moshuarit shqiptar po ndryshon gjithnjë edhe më shumë mentaliteti i jetës. Të dyja bashkë bëjnë të mundur që njerëzit të ndihen më mirë, që plakja të mos jetë një proces i dhimbshëm, të mos jetë një proces patologjik, që të moshuarit të mos të bëjnë një moshim jo patologjik, pra jo me sëmundje, jo me dhimbje dhe jo me plagë sociale. Dhe kur ka një situatë ekonomike të mirë në familjet, sepse si që dini, kur janë mirë fëmijët, janë mirë dhe të moshuarit. Si pas sociologut, shtimi të moshuarve që jetojnë më gjatë, rrit peshën sociale dhe autoritetet duhet të shtojnë vëmendje ndaj politikave të ndryshme për përmirësimin e mëtejshëm të jetës për këtë kategori. Dhe përfundon këtu ky edicion informativ, por si gjithmonë lajmet më të reja i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al, si dhe duke na ndjekur në radio ABC 105 FM. Real Story me Sokol Ballo në orën 20, bashkë më të takofshim nesër në orën 19. Miru pafshim.